Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wa salamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahun azza wa jall falenderojmë, prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Përshëndetje dhe për zemrat e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ja dërgojmë edhe çdo muslimanit që ecë pas rrugës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Të nderuar vëllezër, ashtu edhe siç jeni lajmëruar sonte për tribunën ose për dersin ligjëratën që do ta mbajë hoxha i nderuar doktor Gazmend Mehmeti. Para se të filloj hoxha me ligjëratën, desha që ta bëj një hyrje dhe një këshill që mendoj se është e nevojshme për neve si muslimanë, sidomos na që jemi këtu në këtë xhami dhe njihemi mes vetë. Këshilla po të bëjmë me vazhdimsinë me rrugën të cilën e kemi nisë. Edhe pse kjo vazhdimsi është pak më specifike se sa ajo që është faktikisht rruga jonë. Rruga jonë, kur themi rruga jonë, është për qëllim rruga që ka nisë gjithë njerëz të dashur të Allahut, gjithë pejgamberët e tij dhe gjithë njerëz që kanë ecë rrugës së pejgamberëve, por që unë kam për qëllim rrugën që kemi nisë në kërkimin e dijes. Kërkimi i dijes është rrugë në veti, është një moto dhe një angazhim i cili duhet të na shoqërojë neve si besimtar, prej se kemi dalë në këtë dynjë dhe kemi filluar me ditë, me shkruaj dhe me lexu, deri në momentet e fundit ku do dalim nga kjo botë. Për këtë arsye edhe këshilla e dietarëve të ummetit, duke filluar prej haditheve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, pas edhe dietarëve të ummetit, është që të kërkohet dija në mënyrë të vazhdueshme. Dhe siç e dini, e kam pyetur herë Imam Ahmedin rahimahullah, pas që ka kaluar një moshë dhe një kohë duke kërkuar deturi, duke shkruar, duke shkruar, dhe i thonë: "O Imam, hala me lapsa ndor." E thotë fjalën e njohur që pastaj është bërë edhe si shembull për gjithë njerëzit pas tij, thotë: "Min al-mahbara ila al-maqbara." Prej lapsave në varr, s'ka dikun tjetër. Nëse i lo lapsat, dihet që i kumlon për shkak se jam drejtuar i tërkon. Përderisa jam në këtë dynjë, rruga e lapsave nuk ka më hek prej meje, dhe kështu ka qenë Imam Ahmedi dhe gjithë imam tjerë. Madje nuk do të ishin bërë imam pas frikës dhe nënshtrimit plot që kanë pas ndaj Allahut, sikur mos ishin marrë me dituri. Për këtë arsye, të nderuar vëllezër, tubimet e dijes janë njëra prej shenjave se robi muslimani është në rrugën e drejtë. Prezentimin tubimet e dijes, marrja vazhdueshme e dijes, është njëra prej shenjave se inshallah ti ke qëndruar në rrugën e drejtë. Për shkak se gjërat që të pengojnë nga rruga e drejtë janë të shumta. Sfidat që na shoqërojnë këtë dynjë janë të shumta. Problemet që na ndodhin këtë dynjë janë të shumta. Dyshimet dhe gjërat joshëse të kësaj dynjaje janë bërë më shumë se sa kanë qenë më herët dhe vazhdimisht bëhen më shumë dhe më të mëdha. Andaj edhe qëndrimi në rrugën e drejtë para gjitha këtyre sfidave është shumë e vështirë. E nuk ka rrugë që lehtëson qëndrimin në rrugën e drejtë se sa dituria. Nuk ka rrugë. As nuk është adhurimi, as nuk është namazi, as nuk është adhurimet e ndryshme që i bëjmë ne. Gjitha këto e kanë rolin e vet. Me po kulminacioni është deturia. Momentin që muslimani fillon muzbe karshi dijes, në qatë moment ka fillu muzbe namazi i tij. Qatë moment ka fillu muzbe përmendja e tij ndaj Allahut. Qatë moment ka fillu muzbe frika e tij ndaj Allahut. E kështu me radhë. Andaj këto tubime të dijes, qofshin këtë xhami ose këto që janë, le të jenë pjesë e jetës tuaj të pandashme. Leximi dhe me thonën ai mishërimi me leximin le të jetë mision i joni i pandashëm, përderisa jemi në këtë dynjë. Por shkak se kjo na garanton qëndrimin në rrugën e drejtë që po synojmë me vdek këtë rrugë. Të nderuar vëllezër, ne kur kërkojmë diturinë, dietarët kanë sqaruar se për çka kërkohet dituria. Dhe ne themi e kërkojmë për hir të Allahut. Po, e kërkojmë për hir të Allahut, për çfarë kuptimi ka kjo për hir të Allahut?
Çfarë kuptimi ka kur themi e kërkojmë diturinë për hir të Allahut? Në një dituria kërkohet për ta larguar rend të parë ignorancën nga vetvetja jonë. Për ta larguar ignorancën që e kemi në vetveten tonë. Domethënë, çdo ditë që ti mëson diçka, ti ke hec një hap përpara dijes dhe e ke lënë një hap mbrapa ignorancës. Dhe kjo është në vetvete rezultati i madh. Në dy, për mi mësu të tjerët. Për shkak se ai që nuk mirret me dije, ai nuk ka mundësi me mësu askand. Në tre, për me ngjall diturinë islame. Për shkak se dituria nëse nuk përmendet dhe nëse nëse nuk futet në praktik nga njerëzit, ajo vdes mesin e njerëzve. Dhe njeriu i ditur, ai që lexon, bëhet i panjohur mesin e njerëzve, bëhet garip, bëhet i veçantë. Kurse e kundërta duhet me qenë prezenca në jetën tonë përditshme. Të nderuar vëllezëni, është, po them, një këshill spontane që mendoj se është shumë e nevojshme për neve, për shkak se Allahu Azza wa Jalla i ka thënë pejgamberit sallallahu alajhi wasallam: "Wa qur rabbi zidni ilma." Thuaj, o Zot, më shto dituri. Dietarët thonë se Allahu nuk i ka kërkuar pejgamberit sallallahu alajhi wasallam asgjë tjetër që ai ta kërkoj shtimin e saj përveç diturisë. Domthonë nuk i ka thënë Allahu pejgamberit thuj kërko pe Zotit me ta shtu devotshmërinë, kërko pe Zotit me ta shtu frikë respektin ndaj tij, kërko pe Zotit me ta shtu pasurinë, kërko pe Zotit me ta shtu evlat. Kushto ja vetëm që kjo është. Kërko o Muhammed thuaj o Zot më shto dijen. Andaj ta themi këtë fjalë o Zot më shto dijen. Ta fusim praktik këtë fjalë në jetën tonë përditshme dhe të jetë misioni jonë i pandashëm nëse dëshirojmë që të ecim në këtë botë në atë që e don Allahu dhe dalim faqebar para Allahut Azza wa Jalla. Me kaq unë përfundoj këtë fjalë hyrëse dhe këtë përshëndetje edhe për takimin edhe për hoxhën Gazment dhe inshallah në vazhdim do të flet hoxha dhe duke shpresuar te Allahu Azza wa Jalla që të jep bereqet në atë që e thot dhe të na jep edhe një bereqet në atë që e dëgjojmë dhe të na mësoj që ta fusim praktik çdo gjë që kemi mundësi ta fusim për një herë e tjetra le të mbetet për herave tjera kur të na jepet mundësia. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad. بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Lavdërimet I takojnë Allahut Azza wa Jall, atë falenderojmë edhe vetëm prej Tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Atë të cilin e udhëzon Allahu nuk ka kush që e humb, ndërsa atë të cilin e humb nuk ka kush që udhëzon. Dëshmoj se nuk meriton të adhurohet askush përveç Allahut, dhe dëshmoj se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe I dërguar I Tij. Ashtu siç është paralajmëruar se tema e sotit do të jetë në lidhje me natën e varrit. Mirë po, para se me hynë temë, do kështa shfrytëzu rastin me falenderu edhe hoxhën edhe kryesin edhe këtë xhamat të nderuar, nga se me të vërtet në kanë lënë përshtypje edhe kem kalu ditë bukura edhe momente të paharruara. Thjesht në një formë ne kanë lehtësu atë se jena 10 vjetë prej Medinës dhe kena lënë Medinën. E me juve e kem kaluar që bukur sa që shumë letë në ka armi kalu këto ditë. E lusim Allahun Azza wa Jall se ashtu si në ka bashkuar këtë dunja, këtë vend bekum, në bashkojë në xhenet.
është një fjalë e Abdullah ibn Mas'udit edhe një sahabis tjetër e ka emrin Ammar bin Yasir, kanë thonë kafa bil mauti wa idha, mjafton që vdekja apo mjafton për këshill vdekja. Nga se realisht kjo feja jonë është këshill, edhe tëra është këshill. Për atë në ka në hadith, e dinu nasiha, feja është këshill. Është pyetur se çfarë këshilli është feja, edhe ka ardhur përgjigje se feja është këshill për Allahun, për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, deri në fund të hadithit. Mirë po ka herë kjo këshill që ka ardhur në Kur'an dhe Sunet, sikur njerëzve që mjafton. Dhe vdekja është një sen i pashmangshëm që nuk ka askush mundësi të ikë, nga se çdo kush do të shijon vdekjen. Mësimi dhe këshilla më e fortë, duke u bashkangjitur edhe këshillës të fesë, është edhe këshilla edhe për kujtimin e vdekjes. Se çdo njeri që ka lind, edhe do të shijon vdekjen. Edhe kurreshta e çdo kujt është, pavarësisht a është besimtar apo nuk është besimtar, me ditë se si ndodh vdekja, çka ka pas vdekjes dhe ku do të përfundojmë pas vdekjes. E realisht këto përgjigje nuk ka mundësi me dhënë askush, përveç ai i cili ka një uri për mësimeve të pejgamberëve dhe për mësimeve të Kuranit apo edhe të librave më të hershme. Mirë po siç e dim, ato mësimet e mëhershme të pejgamberëve dhe librat e mëhershme kanë pësu deformim dhe janë shtrëmbru që ka pas nevojë më përfundu ky mision i pejgamberllëkut me pejgamberin dhe me Kuranin, që një herë për gjithmonë mu vërtetu besimi i drejt, rruga e shpëtimit që të çonte Allahu Azza wa Jall. Pra, Kurani është ajo vula e gjitha shpalljeve, pejgamberi jon është vula e gjithë pejgamberëve, dhe thjesht nuk ka mundësi njeriu të mësoj drejt këto mësime se çka ndodh me vdekjen dhe pas vdekjes, vetëm se përmes Kuranit dhe Sunetit. Po unë e kam zgjedh veç një pjesë të kësaj me fol, thjesht vetëm për varrin, natën e varrit edhe atë që pason pas varrit, nga se thjesht ai vendbanimi i parë i njeriut pas kësaj bote është jeta në varreza, dhe nëse në këtë vendbanim e kalon mirë, ajo që vjen pasaj është edhe më e mirë po runa Zot, nëse këtë vendbanim kalon keq, ajo që vjen pasaj është edhe më e keqe. Dhe të ne shqiptarët njihet nata e varrit. Në realisht të arab nuk nifet nata e varrit, po nifet dënimi i varrit, begatia e varrit, sprova e varrit. Por nata e varrit nuk ka në për libra, as në për libra, po as në shprehje të muslimanët dhe të arabt. Ata përdoren që shka ardhen në hadithe, dhe më thonë sprova e varrit, dënimi i varrit, begatia e varrit, nga se shumica e njerëzve varrosen. E kjo do me thonë që jo pse njeriu nuk varroset, nëse e djegon, ose vdes në dete e hajnë peshkaqenat, që ai person nuk do të sprovohet dhe nuk do të ndënohet në varreza. Mi po për shkak që shumica e njerëzve varrosen, atër është quajtur sprova e varrit, dënimi i varrit, apo begatia e varrit. A realisht pse e quajnë natë varrit, vetëm unë që ka mujt vetëm është me elaborue, me analizue, se s'kom mujt me gjetë diçka pse kanë quajtë këtë natë varrit, vetëm qofse kanë quajtë për shkak se nata si natë është një gjë e frikshëm,
që njeriu tutet edhe nuk e din se në çka po shkel, çka po prek, edhe çka po bën. E ndoshta të ne shqiptarët të shqujt për këtë arsye, për shkak se realisht jeta në varreza është e frikshme edhe njeriu nuk e din se si do të kalon aty. Mirë po jeta në varreza ndahet në dy pjesë. Pjesa e sprovës dhe pjesa e dënimit apo e begatimit në varreza. Se ajo faza në mes vdekjes, ves jetës këtë botë dhe kiametit dhe ringjalljes për llogari përfundimtare dhe me përfundu në xhenet apo në xhenem, është jeta në varreza, që fillon me vdekjen derisa të fryhet në surr dhe të lipet leja për ringjallje gjithë njerëzve që kanë vdekur. E kjo sprova e vdekjes quhet fitnetul qabr, që çdo njeri do të sprovohet dhe do të pyetet për 3 pyetje, si do t'i marrim pak më vonë. Mirë po do t'i cekum 2 argumente, një nga Kurani dhe një nga Suneti, për mos të zgjatur shumë këtë temë, që aludojnë dhe argumentojnë me to në lidhje me këtë sprovë. E para është një ajet nga Kurani, ku Allahu Azza wa Jalla thot: "Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah." Allahu I forcon ata që të kanë besuar me fjalën la ilaha illa Allah në këtë botë dhe në ahiret. Në këtë botë dietarët kanë thënë e ka fjalën për një jetë në varreza, se ahireti është pasi që të ringjalleni. Ndërsa në këtë botë, para se me vdek, njeriu duhet edhe mu përforcu vetë që mi përmbajt kësaj fjale, me jetu sipas kësaj fjale, e që në ditën e gjykimit apo në jetën varrezave Allahu të përforcon në këtë fjalë. Ndërsa hadith, edhe pse ka të shumta, kem përzgjedh vetëm një hadith në këtë temë, që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Jam frymzuar se do të sprovoheni në varreza", thot në gjashëm apo parafërsisht me sprovën e Dejjalit. Dejjali është prej shenjave të kiametit të mëdha, 10 shenja të kiametit të mëdha dhe sprova më e madhe në këtë botë. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për e krahason sprovën e varrezave, në varreza, si sprovën, thot, është e ngjashme apo për afërt me sprovën e Dejjalit, që do të thonë është një sen shumë I trishtum, është një sen shumë I frikshëm, është një sen që njeriu do të mja pas dërt se do të kalon këtë sprovë. Nga se në këtë sprovë, si që ka nërë në hadith, një hadith gjatë, Al-Bara bin Azib, që të regon dhe më thonë se prej fillimit qysh merret shpirti, në qoftë se është besimtar, dhe më thonë qitet shpirti në qefin me një parfum të mirë, edhe të ngritet lartë në përqiell derisa të përfundon në qiellin e 7 dhe shkruhet se do të jetë prej banorëve të xhenetit dhe kthehet ai shpirt në trup dhe vjen për të këtë sprovën që jem duke folë në sot. Po dhe në të kundërt të ndruna Zot, në qoftë se një njeri nuk është besimtar dhe kur vin me laqet më marr shpirtin dhe ai pe frikës ai shpirt tash ka përderë në këtë trupin, sa që e nxjerrin me një vështërsi, thot si një hekur me gjemba, kur e nxjerr në një pjesë të leshit të lagur. Qaq vështirë që t'i devjen shpirtit pa besimtarit me dal pej trupit, dhe do të qesin një pjesë, thot një leck të vrasht me një erë të keqe dhe do të shkojnë me shku mu ngrit qiell lartë. Mirë po ato dyert nuk do t'i hapen pa besimtarit dhe do të shkruat që do t'jetë, në më thonë, prej xhenemit live dhe kthehet prap dhe hudhet në tokë. Dhe vjen
të trupi i tij për më ardhë mu sprovu. Thjesht në këtë rast, kur vjen shpirti, bashkohet me trupin dhe e marrin në përgjithësi dhe sprovojnë dy melaçe, e që e kanë emrin Munkar wa Nakir. Edhe pse në disa në transmetime ka herë ka ardhë, në më thonë, me jo dy melaçe, po një melaçe, apo melaçe shumë, e që djetarët kanë thonë disa mendime pse ka ardhë dy melaçe, a janë dy melaçe, apo a janë ma shumë ashtë një melaçe. Disa djetarët kanë thonë se dy melaçe janë. Mirë po ku ka ardhë që është një melaçe, nuk e ka pas për qëllim me cek dhe me definu numrin, pa ka pas për qëllim që këtë pun e kryin melaçet. Mendimi i dytë thot se dikujna i vjen një melaçe, e merr sprov, dikon e dy, e dikon edhe ma shumë. E mendimi i tretë thonë se ato vinë dy melaçe, mirë po ai i cili merr në pyetje është vetëm njëri prej tyre. Mirë po cilat janë pyetjet që do të pyetet njeriu në varreza. Janë tri pyetje që është mirë njeriu tash s'pe kontestoj mi ditë për vete, po sen e parë që fillon edhe m'ja mësu fëmijëve vetë është mirë m'ja mësu këto tri përgjigje. Se sprova e parë që do të pyetemi në jetën e varrezave është se kush është Zoti yt, cila është feja jote dhe cili është pejgamberi yt. Ai njeri i cili nuk e din se kanë ka Zot, se është një, se nuk ka shok, se nuk meriton të adhurohet askush përveç tij, dhe se feja islame është feja vetëm e pranuar te Allahu Azza wa Jall, i cila i ka 5 shtylla, është ndërtuar me 5 shtylla. Ai i cili nuk e din se pejgamberi jon Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është vula e pejgamberëve dhe rruga vetme që të shpihet te Allahu Azza wa Jall, atëherë nëse në këtë botë nuk e din, atëherë në ahiret do të jetë edhe më larg. E pra atë ka herë dëgjojmë njerëz shkon ja kënën tallkinin atij të vdekurit. Po atij të vdekurit mos ki çka kënën tallkin. Se 100 herë ai me dëgju që po thu, ai i ti nuk i bën dobi. Kjo çka ja ka thonë ti këtë rast. Se faktikisht me vdekjen e tij atina ju ka mbyll qitapet. Qofsa s'ka besuar në këtë dynjë. Masi të vdes besimi i tij nuk i bën dobi. Bile ka në hadith, edhe para se me vdek, kur i vjen shpirti të fyti, edhe në këtë rast në mu pendu nuk i bën dobi. Selima masi që ka ka vdek përfundimisht. E që aty njeriu kur t'i ndron senet, se tallkini është për gjallin, nuk është tallkini për vdekurin. Tallkini është kur një njeri e viziton një njeri të smut, që është prag vdekjes, është prej sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam mja përkujtu shahadetin që të jetë fjala e tij e fundit në këtë botë, fjala la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. Ç'kjo tallkini? E jo pasi që të vdes, nga se ai i cili vdes dhe nuk i din këto përgjigje. Siç ka ardhur në hadith se thot ha la adri, kur pyetet se kush është Zoti yt, thot nuk e di, apo e përdor një shprehje arabt kur është diçka e vështirë që s'kam përgjigje për to, thot aha nuk e di. E pyet për fen, kështu të njëjtën përgjigje, pyet për pejgamberin njëjtën përgjigje, saqë ka në hadith thot se e godet një prej melaçeve me një që kanë të madh në kokë, saqë thot atë brim që e lëshon, thot e nin gjithë krijesat përveç njerëzit dhe gjinëve. Ky është hadith tjetër, se është edhe një hadith tjetër që folë që gjenazën kur vdes dhe kur të bartin njerëzit me qute varrezat, që ose është një njeri i mirë, thot me dërgani apo shpejtoni të me dërgani në varreza, se e din se në vend mirë është të shku. Mirë po në runa zënë që ose është njeri i keq, a i dhe thot, o miri unë, apo o miri kë personet e këti shpirti, ku pe qani, dhe thot lëshon një brim
cilën e dëgjojnë, thot, çdo krijesë përveç njerëzve dhe gjinëve, nga se sikur të kishin dëgjuar, thot, do të ishin alivanosur të gjithë. Apo ka ardhur një hadith tjetër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë sikur mos kisha pas frikë që njerëzit e kishin lënë varrizmin e njerëzve pe trishtimit, e kisha baqe me dëgju pak atë trishtimin që e ka ai personi i cili dërgohet në varreza dhe nuk është besimtar. Mirë, po këtij trishtimi i shpëton dikush. Sa dhe që është sprove e eron, si që cekom në hadith, si sprove dëgjallit apo për afërt me të, ka persona që shpëtojnë pe i kësaj sprove. E pe atyre që shpëtojnë, është shahidi, dëshmori i cili lufton dhe vdes për me qenë fjala Allahut, fjala më e lartë. Ai person, do të thonë, lirohet dhe shpëton prej sprovës të varrit, nga se ka ardhur në hadith pejgamberi sallallahu alajhi wasallam se i mjafton atij si sprov ato xixat e shpatave që kalojnë përmi kokën e tij. Thjesht ai këtë sprov e ka kalu vetëm në këtë dynja. Dhe personi i dytë i cili shpëton prej kësaj sprove është ai i cili jeton duke i mbrojt kufit e shtetit islam. Dhe ai i cili vdes duke i mbrojt kufit e shtetit islam, edhe ai do të lirohet prej sprovës së varrit. Personi i tretë që do të lirohet prej sprovës së varrit është ai i cili vdes në ditën e gjyma. Domethënë dhe natën e gjyma, ai i cili vdes në ditën e ejte, pas namazit të akşamit, deri para se me ardh akşami i ditës së premte, ai person bi'idhnillah do të shpëton prej sprovës së varrit. Ndërsa kanë mbetur edhe dy pejgambert dhe fëmijët dhe të çmendurit. Për këta ka mos pajtime. Mirëpo ai mendimi më i saktë është se pejgambert i shpëtojnë kësaj sprove, nga se realisht njerëzit pyeten për pejgambert. E si të merren përgjegjësi në pyetje ai për cilën pyeten tjerët. E përkat kanë thonë dietarët, pejgambert nuk hin dhe janë të shpëtuar prej kësaj sprove, dhe fëmijët dhe ata që nuk janë në vetdije të plot, edhe ata lirohen për shkak se realisht nuk kanë qenë as ngarkum në këtë botë, nga se ka qenë fëmijë ose kanë qenë të çmendur. Çështje si shkurt lidhje me a është sprova vetëm për umetin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, a është për gjitha umetet dhe për gjitha popujt që kanë qenë para kësaj feje, mendimi më i saktë është se do të ketë kësi lloj sprove për çdo person, qoftë i umetit Muhamedit sallallahu alaihi wasallam apo pasuesin dhe ne pejgamberi para Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, dhe kur do të pyeten për pejgamberin, do të pyeten për pejgamberin e tyre, nëse janë për pasuesve të Isës, do të pyeten për Isën alayhi salatu wasalam, nëse për Musën, për pasuesve të Musës, do të pyeten për Musën alayhi salatu wasalam e kështu me radhë. Nëse njeriu ka mundësi me dhënë përgjigje drejt, me kalu sprovën e varrit me rezultat pozitiv, atëherë ai person do t'i hapet një dritare prej xhenetit, do t'i shtrohet vendi prej xhenetit, do të veshet prej xhenetit dhe do t'i vjen nga aroma e xhenetit dhe do të begatohet prej të mirave të xhenetit dhe do t'i prezentohet vendi se ku e ka destinacionin përfundimtar, mëngjes edhe mbrëmje, dhe thot, o Zot, bëne kiametin sa më shpejt dhe të shkoj në vendin tim. Po në të kundërtën, që nëse nuk jepe atyre që dhe ke kaluar me sukses këto pyetje dhe ke ram provim për këto përgjigje, atëherë ka ardhur në hadith se varri do të shtrëngohet
dhe do të ngushtohet sa që edhe eshtrat do të hynë njëri tjetrin prej ngushtimit që do t'i bërë nga varri, do t'i hapet një drejtare prej xhenemit, do t'i shtrohet prej xhenemit, do t'i vjen prej nxehtësisë xhenemit dhe në mëngjes të mbrëmje do t'i tregohet vendin se ku e ka në xhenem. Edhe ai do të thotë, o Zot, mos e bë kur kiametin se mirë jam këto ku paskun me shku. E për argument për këtë dënim në varreza para se me shku në ditën e gjykimit, kemi shumë ajete edhe shumë hadithe, mirë po pe i cekom disa prej tyre argumenteve më i qartë nga Kurani është kur fora Allahu Azza wa Jall për pasuesit e Firaunit, thot an-naru yuraduna alayha ghuduwan wa 'ashiyya wa yawma taqumu as-sa'a adkhilu ala fir'auna ashad al-'adhab. Pra ata pasues të Firaunit ju prezantohen i shfaqet ndaj zjarrit mëngjes e mbrëmje dhe kur bëhet kiameti thuhet futni këta pasues të Firaunit në një dënim më të madh. Pra thjesht ata dënohen vazhdimisht mëngjes e mbrëmje, siç e cekëm duke u prezantuar vendin ku e kanë xhenem, mirë po kur bëhet kiameti dhe bëhet llogaria përfundimtare, do t'i thuhet se futni ata një zjarr edhe më të madh të xhenemit. Ndërsa për haditheve kem të shumta, ka qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në të ecë rrugës në për Medinë nga varret e ka kalu disa varret jahudive, ka dëgjuar një eza, ka thonë jehudun tu'adhab fi quburihim, disa jahudi thot po dënohen në varret e tyre. Ka në hadith në Abdullah ibn Abbasit, ka thonë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka kalu pranë varreve dhe ka thonë se innahuma la yu'adhaban wa ma yu'adhaban fi kabir. Innahuma la yu'adhaban wa ma yu'adhaban fi kabir. Thot ata janë duke u dënuar dhe nuk janë duke u dënuar për një punë të madhe. Disa transmetime ka thonë po ajo është punë e madhe, e ka thonë se njëri prej tyre nuk ka pas kujdes gjatë urinimit dhe tjetri ka ecë dhe ka jetu me bartje të fjaleve. Thjesht vetëm si argument me e cek se ka pas kësaj sprove dënim dhe ka begati në varreza para se me shku në ditën e gjykimit për në xhenet dhe në xhenem. Një çështje që duhet më ditë dhe më rëndësinë këtë çështje është se kjo dënim apo kjo begati e përjeton edhe shpirti edhe trupi, thjesht nga njerë shpirti në mënyrë të veçantë, e ka njerë shpirti me gjithë trupin, e jo trupi veçanti, në mëndë trupi si pa shpirt jo, mirë po, ka njerë këtë dënim, apo këtë begati e përjeton trupi me shpirt së bashku, apo shpirti në mënyrë veçantë, kur të qënë Allahu Azza wa Jall, si ka arë një disa transmetime, si një zog i që dhe shtekton në përdekt e pemëve të xhenetit. A është dënimi i varrit dhe begatia e varrit për gjithmonë derisa të bëhet kiameti, apo është një kohë derisa e lanë kur thojnë një farë gjunahi edhe përfundon? Aja që duhet me ditë se para se më bë kiameti, dhe më thonë bëhet një fryrje në buri që lejohet me ndodhë shkatrimi i kësaj bote dhe më bë kiameti, edhe mes kësaj kohë dhe kohës tjetër më fry prap në surë, më rinjallë, e këta që diqen së fundi, edhe ata që kanë dekë për para, këtë pjesë, dhe më thonë, dhe të pushojnë gjitha krijesat, edhe ata që të pabesimtar nuk i do t'jenë në për dënim. Mirë po pej kohës dekjes, deri në kohën që fryhet surit për më bë kiameti, në qofë se njeriu është pabesimtar, dënimi ti është i përhershëm, ashtu siç e cekëm në ajetin kuranor kur folët për Firaunin, për pasuesit e Firaunit, sa ata i prezantohen zjarrit mëngjes dhe mbrëmje derisa të bëhet kiameti. Kur bëhet kiameti, atëherë atyre ju thuhet se hini një zjarr, një dënim edhe më të madh. Ndërsa në qoftë se një njeri nuk është pabesimtar, po është mëkatar,
është musliman, po i ka të gjunohe. A është dënimi i tij në varreza përgjithmonë, a është i përkatshëm? Këto disa dietarë kanë thonë që se në ditën e gjykimit, ashtu si çdo besimtar që thot fjalën la ilaha illallah, që ka mundësi ose mu dënu, ose mu fal, ose me në shefat, e kështu me radhë, mos me qenë vendi ti për gjithmonë xhenem, edhe në varreza ka mundësi që ky person qofse dënohet, ose dënohet përkohësisht, ose të falet për shkak në vepra të mirë që e ka bë dhe ja mund veprat e mirë të këqija, ose dikush bën ai vepër të mirë, ai sadaka për të, ose Allahu Azza wa Jall me mëshirën e tij e fal dhe nuk e dënon hiç. Dhe nëse dënohet, edhe dënimi i tij do të jetë i përkohshëm ashtu siç do të jetë për besimtarët e dënimi i përkohshëm në xhenem. Mirë po, edhe pse thonë këta kështu, thonë ka ardhur disa hadithe se për disa persona dënimi i tyre në varreza do të jetë për gjithmonë derisa të vjen koha e kiametit. E prej tyre janë, ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, se një njeri i cili e man izarin, ta shpethojmë pantollat nërzë komës në shenjë mendimëllësie, Allahu Azza wa Jall e përmbys tokën atij dhe vazhdon të e fut thellë, duke e gjuajtur në tokë deri në ditën e gjykimit. Pra shumë mëkat i madh ai njeri i cili i bën teshat e tij në zakomës, e sidomos nëse e bën atë shenjë mendimëllësie. Ka ardhur në hadith tjetër se një njeri ju qahet, do më thonë, pjesa e ftyrës nga goja e ka të shku të veshe, deri sa të qahet plotësisht në dy anë edhe i kthehet prap, e i qahet prap deri në ditën e gjykimit. E është kur e ka pyet pejgamberi sa me laçet, kush është ky person? Ka thonë ky është person i cili ka gënjur në këtë botë. Pra gënjeshtra është një prej sebepeve që njeriu dënohet përjetësisht në jetën e varrezave. E këtu duhet me pas kujdes që njeriu ka herë mos tjetë ortak e këtyre gënjeshtarëve tu dërgu çdo informacion që i vjen në WhatsApp apo në për grupe, nga se ka ardhur hadithin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, i mjafton njeriu të gënjeshtra nëse flet me tër atë gjën. E çdo informacion që të vjen, qoftë në për mjetet informative tash këto bashkëkohore, WhatsApp, a kështu me radhë, mos ungot mi shpërndo ato, e runa zot me hi në këtë hadith, që runa zot me kom për atyre cile dhe dënohen në atë të në varreza përjetësisht. Çështja tjetër është se për njëjtin hadith ka ardhur se një personi i qahet koka me një gur, edhe si ti llomitet dhe shkatërrohet toka, i kthehet koka përsëri prap si ka qenë, dhe prap i shkatërrohet me një gur. E thot ky është personi i cilit Allahu Azza wa Jalla i ka dhënë Kur'anin dhe ai flan natën dhe nuk punon me të gjatë ditës. Si pika tjera që kanë bëjnë me dënimin dhe begatin e varret është se cilat janë sebepet që njeriu dënohet. Realisht mëkatet janë sebepe kryesor që njeriu ka mundësi mu dënu në varreza dhe i cekëm disa prej tyne, qofta ja me lëshu teshat në zakomës në formë mendimallësisë, po edhe jo në formë mendimallësisë nuk duhet me lëshu, nga se ka në hadithin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, çdo sen që është në zakomës është në zjarr, njeriu i cili gënjen është e rrezikum të dënohet përjetësisht në varreza. Njeriu i cili merret me kamat, ka ardhur njëtin hadith që është për sebepeve që mu dënue vazhdimisht dhe përjetësisht në varreza, runa zata i cili merret me amoralitet, me prostitucion, edhe ai është për një kategorie që do të dënohen përjetësisht në varreza. Ai i cili
dhe më thonë bën gjibet, ja përmen vllaut vet atë që nuk ka qef me dëgjuaj, edhe ai është për tyre, e ai i cili shkon bardh fjalë, ai i cili dhe më thonë nuk ruhet gjatë urinimit, thjesht këto mëkate që janë që të bëjnë njeriu më dënue në varreza. Mirë po dhe ka vepra të mira që ka mundësi për mes tyre më rujt prej këtij dënimi të rënd, për këtyneve është në më thonë me vdek njeriu dëshmor në rrugën e Allahut Azza wa Jall, përveç që shpëton prej sprovës dhe pyetjes atyne dy melaçeve, edhe shpëton prej dënimit të varrit, njeriu i cili vdes për ndonjë smundje të mbrëmshme të barkut, që të farë do qoftë ajo, edhe ky njeri shpëton prej dënimit të varrit, një njeri i cili e lexon suratul Tabaraka, suratul Mulk, surja e parë e gjuzit 29. Ai i cili e lexon çdo mbrëmje këtë sure, biidhnillah do të jetë prej të shpëtuarve, dhe ai i cili shpeshton që me kërku e mbrojtja të Allahu Azza wa Jall prej dënimit të varrit, dhe ai biidhnillah do të jetë shpëtuar, nëse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka pas tradit dhe ne ka mësu që pasi që të thojmë e të hijatin në rëqatin e fundit dhe të thojmë salavate, pas kësaj ne ka mësu një dua, e pe këtyne duave që ne ka mësu është që me kërku mbrojtje të Allahu Azza wa Jall prej dënimit varrit dhe sprovës së varrit. Pra prej sebepeve ndoshta më të mëdhaja që njeriu ka mundësi me arrit që më rujt prej dënimit varrit është që vazhdimisht me kërku dhe me lutë Allahun Azza wa Jall dhe me bë dua, sidomos na që falemi, është mirë këtë dua me mësu, nga se të na plesht edhe ndoshta xhallarët më herët mas salavateve ja kanë mësu këtë duan Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. E kjo dua shumë e mirë. Mirë po suneti e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që pas salavateve ka ardhur Allahumma inni a'udhu bika min adhabin nar. E ka thonë që duan Allah rum prej zjarrit të xhenemit, wa adhabil qabr prej dënimit varrit, min fitnet al-mahya'i wal mamat, wa min fitnet al-masih ad-dajjal, edhe ka ardhur në disa transmetime, min al-ma'tham wal maghrem. Domthonjë që kjo është duaja, domthonjë që e ka mësu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, bile ka ardhur disa transmetime na e ka mësu këtë dua ashtu siç na e ka mësu një sure të Kuranit. Mirë po ajo që deshta me argumentu me këtë dua është se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka mësu dhe një prej sebepeve që me i shpëtu dënimit të varrit është me kërku mbrojtjen prej Allahut Azza wa Jall me kësi dua. Lutem Allahun Azza wa Jall që të kalojmë lehtë sprovën e varrit, të mos të dënohem në varr, po të jem për atyre që Allahu Azza wa Jall i shpërblen dhe begaton, edhe siç e tham në fillim se varri është vendbanimi i parë i ahiretit, dhe në qoftë se në të kalojmë mirë, aja që do të vjen pasaj është dhe më mirë, por unë Zot në qoftë se ato e kem keq, aja që do të vjen pasaj është dhe më keqe. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad. Allah shpëlef, ta fjallë.